Magalhães Forte! Magalhães Forte! Magalhães Forte! Magalhães Forte! A galera, tira mais os pontos do povo e posso ir de bolita! Ah, tá me armando? Vou dar uma, não dou um tatão. A galera, mostre nem povo e tu e são vê tipo dolo! Povo, qual chefe por ti, menino, fio, te mira? Qual chefe, meu caldo, prola-te! Prola, tome-lhe a te mira, te fune me com e gzuxo, mano, fonte que estou. Ah, pá, vou doar também caldo o povo, não é prola? Mostre o caldo a prola, galera, pô! Prentou-o, nem sei! Rei nem sabe! Falhou-me na fiola, tomem! Pô, vou até, do outro me vou no meu povo, não? Povo de canto, chefe, meta a nítio e fiola, mas... Mas partiu-te mais outro mal, se os aqui tens a nó! Pô, preixa-me, cadáver! Isto é fiola! A me dá a nítio, vou-lhe, povo! De manhã, para mim, tudo a zana! Ela da manhã, o peço, o que é de gira, desde não está roubando goi! Mas que goi, pô! Parti, ó galhês! Parti, ó galhês! Candidati per creator partizan Ibrahim Greco Valenzi Leci, leci, leci Popull, ju e dini mirë që une kur nuk rraj. Apo, nga një shka po thëm, i ju, në vatafshi për muë, unë jam qaj që ku me ju realizu gjitha kërkesat e juve. Edhe juve, ju mbetet, veç me hap gojnë. Edhe unë jam qaj. Që i kom e realizu të anat. Parti, Magalhães, Parti, Magalhães, Parti, Magalhães, Magalhães, Qetësi, qetësi, zërë vëtëtorën, ti, qka po donë, falë. Zëkë një kryetarë, mirë dita, unë jemi kaldë, po të me thonë, më kanë bo, më kanë kohë, rafsh me tukë, edhe nuk o bo për të keqë. Se më ka orë në kuti, më madhoj shpi, që ka mundësi edhe garash. Shkruja cimës një shpi. Shpia? Një shpi me gjithë garash. Shkruje. E ti, cimë, e këzatë shpinë. Sko përse. Ti, qka po donë? Falë! Zotë një kryetarë, edhe unë përdo një shpi. Shpi! Shkruje shpi. Edhe kësoj shpi. Po. Ti, qka po donë? Falë! Allaj, zëtë një kretonë, s'po di shka me thonëve që në kam nevoj për lesh. Qkruja dhe ati një shpi? Ja, ja, shpije i kam dy, po kam nevoj për lesh, o, zëtë një kretonë. Qkruja një shpi? Galet, njeri po lyp lesh, se koka qeli ka nga flokt, nuk po lyp shpi, se shpi paska. Qkruja ma i shpi, po thëmë, se edhe ashtu të tonë kanë me fitu e leshin. Qkruja!